Djem të ndardan, simbol i krenaris komptare dhe shpirtit të pashuar shqiptar. Kosova, ky vend i vogël në sipërfaqe, por gjigant në shpirt dhe krenari, na dhuron momente që na bëjnë të ndihemi më shumë shqiptar se kur. Në ndeshjen e fundit të përfaqësuese son kundër Rumanisë, djemt tan treguan se futbolli është më shumë se një lojë, është një simbol i dinitetit, i rezistencës dhe i shpirtit të papërkulur. Braktisja e asaj ndeshje, si protest ndaj padrejtësive dhe ofendimeve të hapura ndaj Kosovës, ishte një gest i denjë për respekt dhe mirëkuptim. Nuk ishte thjesht një akt sportiv, por një deklaratë fort politike dhe morale, që tregoi botës se Kosova nuk do të heshtë kur për balë padrejtësive. Tifozëria dardane, pjesë e një revolucioni paqësor. Në stadium, ishte e qartë se nuk ishte vetëm një lojë në fushë. Ishte një përballje mes historisë dhe të ardhmes, mes mohimit dhe krenarisë. Flamuri i Kosovës dhe brohoritjet e tifozëve shqiptar ishin një simbol i unitetit ton kombëtar dhe i një të vërtetë që nuk mund të fshihet më. Përpjekjet e tifozërisë rumune për të fyer dhe përjashtuar Kosovën nuk ishin asgjë më shumë se një dëshmi e frikës e ignorancës përballë së vërtetës. Por djemë tanë më ngritën mbi këtë. Ata refuzuan të luanin në kushtet të turpshme dhe zgjodhen të qëndronin të bashkuar si shqiptar, një akt që na mbushi zemrat plot krenari. Mesazhi i djemëve tanë, liria nuk është për të diskutuar. Djemë tanë dhanë një mësim që duhet të mbetet në zemrat tona, liria dhe digniteti nuk janë për të negociuar. Ky ishte një mesazh jo vetëm për Rumaninë, por për çdo shtet dhe individ që ende guxon të mohojë të drejtën legjitime të Kosovës për ekzistencë. Kjo nuk ishte një ndeshje futbolli, ishte një betejë për respekt dhe njohje, një betejë që shqiptarët nuk kanë frikë ta përballojnë. Dhe një betejë që djemt tanë e fituan me nder. Kosova në zemrat e shqiptarëve. Ne jemi krenarë për ju, shqiponjat tona. Na dhatë një shembull të guximit dhe të krenarisë kombëtare. Ju nuk përfaqësuat vetëm Kosovën, por gjithë kombin shqiptar. Djemë tanë dardan, ju na bëtë të ngrihemi në këmbë dhe të kujtojmë se kush jemi. Ju na treguat se historia jonë është krenari, se lufta jonë për të drejta është e drejtë dhe se uniteti ynë kombëtar është i pashkatërrueshëm. Bravo shqiponjat tona. Bravo Kosova jonë krenare. Ju jeni fytyra e një të ardhmeje të ndritur dhe zemra e një kombi që refuzon të dorëzohet.